Kujtojm pak Olona sot, se nuk kemi folur fare që është dita e Sultan Novruzi dhe ka feste dhe sot. Dhe nëse ka një arsye që nuk kishim trafik apo që njerëzit janë ende nëpër shtëpi, ndoshta, është sepse është fest për komunitetin e Bektashianëve, edhe Bektashinëve. Dhe do të jemi me Anxhela Cilibashin, e cila është me sekretarin e kryegjyqësisë atje për të parë pak tani se çfarë do të thoni ka mbi të gjitha kjo ditë, kjo fest e dedikuar këtij komuniteti. Mirëmëngjes Anxhela. Mirëmëngjes, edhe të gjithë besimtarëve urojmë gëzuar festën e Sultan Novruzit, siç e përmendët edhe ju, jemi me sekretarin e përgjithshëm të kryegjyqësisë botërore, me zotin Nuri Çuni. Mirëmëngjes dhe gëzuar festën. Çfarë do të thotë kjo festë për besimtarët? Kjo është një ditë e shënuar e veçantë për gjithë Bektashinë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në gjithë botën, se vetë fjala Novruz do të thotë ditëre. Dhe Sultan ka të bëj me emërimin, gradën që jetë për të shindë shëntorve të mërenjë dhe gjithashtu koncidonë dhe me ditëlindjen e Imam Aliut, i cili ka lindur në 22 mars dhe këto kanë lidhje njëra me tjetër, jo vetëm si dita ere pranverës dhe ekonoksi pranverës, po dhe ditëlindja e Imam Aliut, i cili është nga figurat kryesore në katë profetit Muhammed, është një olë gjumë me qela dhe bëri epokë në gjithë jetën e tij, dhe Bektashinë përkujtojnë dhe këtë ditë të shënuar. Fakti që 33 vjet më parë, po këtu në kryegjyqësinë botërore, më datën 22 është rihapur kryegjyqësia botërore nga kryegjyqi botëror i ndjeri Dede Reshat Bardhi, i cili lozi një rol të madh nga viti 1991 deri në 2011 që ndroi jetë, dhe vazhduesi i tij Dede Edmond Brahimaj, po japi një rëndësi të veçantë kësaj feste, kësaj tradite që është bërë në Shqipëri, në gjithë kombin tonë, gjithashtu edhe në Troje Shqiptare, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, në Maltezi, dhe në vendet tjera në Amerikë, në Turqi, dhe shumë vendet tjera të botës. Si festohet kjo fest? Kjo fest bëhet tradicionale, në një si që do të bëhet dhe sot që do fillojë në orën 10 në kryegjyqësinë botërore, ku bëhet ceremoniali i lutja kryesore, lexohet Nevruzije, e cilën e bën kryegjyqi botëror i Bektashinëve Dede Edmond Brahimaj, dhe vazhdon pasaj rituali i vizita. Por ajo që është karakteristike në këtë ditë, në çdo familje pihet një qumë zgoda, qumë shtit që simbolizon nënë, që simbolizon jetën e re, dhe kjo pasaj gjatë gjithë ditës vazhdon me traditën e ushqimeve. Një nga karakteristika është byreku, me 12 lloje bimës të tokës, duke filluar me labotin, preshin, të gjitha që bëhet lako dhe jetë dhe një lek, të cilën kur e ndan nga mvisa, kujt i bjerë atë ky vit do të jetë me fat e mbarësi për këtë. Po çfarë detyrash ka ai personi që i bie lekun? Ai lutet, ai punon dhe është një gëzim i veçantë dhe një mbarësi që kjo vazhdon në pistat e familjes njerëz që më me fat. Dhe atë e urojnë dhe më shumë dhe mbarësi do ketë. Sigurisht kjo shoqërohet dhe me prodhime të tjera, me përshëshin, me pulë, bet, kurban, qenë pulë, si pas mundësi. Dhe kjo vazhdo në gjatë qëtë ditës vizitat e njëri tjetërit, shpërndarja e qumë shtit. Orizi, qëfar simbolizon, se është edhe kjo element? Orizi që përdore sultjashi, që përdore të simbolizon atë prodhimin e tokë të boleku, është prodhim drithi, dhe në këta aspekt është më veçanta e kësaj dite që përdoret për Sultan Novruz. Gjithashtu ajo që është karakteristike janë marrëdhëniet me njëri tjetër, vejë në familje, vejë në urojnë, me fëmijët, nusja, jo vetëm kaq, po ka qenë traditë më përpara që në ditën e Sultan Novruz fëmijët me një kulas të vegjël dhe i rrugullistin. Kjo sigurisht ka humbë, por ka rifilluar në fshat të bëhet, se atje përdohet, dhe për të simbolizuar prodhimin, mbarësin që do ketë gruri.
Këtë shumë mirë, pra një fest në këtë aspekt, që dhe shumë sultan në Vruzi ka fest, shprejnë atë mardhenjet me familjen, mardhenjet me komunitetin kusht, në fshatë, në qytetit, që dhe ndi, dhe shprejnë të largojmë ligësirën, të largojmë të këqijet, të fusim shumë dashurinë, të duam atë dheun, të jemi në lartësinë e kohës dhe gjithashtu mardhenje dhe me besimet e tjera. Kjo është një karakteristik që në këtë ditë japim si të veçantë në mardhenje dhe që këtu në kryegjyqësitë botërore, kryegjyqësi botëror pret dhe përcjell të gjithë përfaqësues të komitetit fetare, të gjithë personalitetit, të çdo besimi që janë. Faleminderit, gëzuar dhe për shumë jetë të ju. Faleminderit edhe juve, gëzuar. Gëzuar, gëzuar, Anxela. Shumë tradita, sa bukur është që këto festa kanë atë mënyrën e tyre, mënyra e ushqimit. Po prisja kur do dilte Hashuri apo e tha në fund Syltjashin zotëria, kështu që nuk mund mungoj Hashuri sot. Një festë në familje. Ëmbëlsirë tradicionale. Dakor, ju faleminderit Anxela. Do të shihemi natyrisht në Tiranë lidhje dhe tani shohim